Ndërka që vjet re një ulje e rasteve të reja me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, ka shkuar në 631 raste të reja, raporton Ministria e Shëndetësisë, 17 humbje jete, 714 të shëruar, 3035 testime, 702 të vaksinuar. Janë këto të dhënat më të fundit, të 24 orëve të fundit, por le të shohim se si bëhet shpërndarja e rasteve aktive në të 12 qarqet e vendit. Kam rritur në 23.508 numri rasteve aktive në Tiranë, më pas Fieri me 2.542, Vlora 1.676, janë këto tre qarqet me rast me numri më të lartë të rasteve aktive, por vjet re diferenca e thellë mes Tiranës, që është dhe qarku që kryeson me numri më të lartë të rasteve me dy qarqet e tjera. Më pas është Durrës me 1661, Shkodra 1325, Gjirokastra 1258, Korça 861 raste aktive, Lezhë 705, Elbasani 672 dhe vazhdon të mbetet e pandryshuar renditja në fund të këtyre qarqeve, është Berati me 491, Dibra 338 dhe Kuksi 319 qarku që ka dhe numrin më të ulët të rasteve aktive në vend. Por në të gjithë vendin numri rasteve aktive është 35.356, raste pozitive janë 114.820, raste të shëruara 77.498, testimi total janë kryer 498.076, ndërsa humbje jete 1986.